parashikimin e yjeve me Jorgo Pullën, pak për këtë javë dhe po ashtu për muajin maj. Mirë se erdhi Jorgo, kënaqësi që je këtu. Cilat janë shenjat më të favorizuara që mbyllin më së miri këtë muaj për të startuar më pas muajin maj? Shiko, fillim java, me që se kishim një hënë të re në një shenjë toke, në shenjë e demit, por kemi gjithashtu ndikimin e Mars-Pluton, që gradualisht nga e Marta, gjërat ndryshojnë dhe ndikojnë. Por kemi një mundësi shumë të artë, nëse kush e kupton dhe ka mundësi në vazhdimësisë, duke se fillojnë që është tani. Dhe mundësit janë, përse për kësa jave, ka të bëjnë nga mesjava, e mërkura njëtja dhe shtune djela, ku kanë ndikime favorite në lidhje me punën, në lidhje me karierën, dhe takime të rëndësisë së veçantë. Do të thot lidhjet me problematike që kanë pasur i zgjidhin, sepse kemi dhe një ndikime afërditën këtë vit në një shenjë zjarri, fitojnë shenjat e zjarrit, gjithashtu dhe shenjat e ajrit, një ndikim që ka të bëjnë binjakët, por përfitojnë dash, përfitojnë luan, përfitojnë dhe shqiptarët, kurse edhe binjakët në krahun tjetër kanë fillimin dhe ndikimin e punës së tyre, mundësitë të reja që u jepen tani tutje dhe vazhdimësia në kohë, ose kanë i disa premtime do mbahen, që është e kontratash lidhje me punën, ato punë që bëjnë do bëjnë një punë të dytë, e kanë shumë mundësira, por fillojnë këtë javë. Kanë filluar që është dje ditën e diel dhe tani vazhdimësia ditës së sotme është javë e mirë dhe shumë pozitive për gjërat që do të bëjmë. Por ato që themi që kemi në mend duhet ta bëjmë, mos ta lëmë pas dorë se dikush tjetër do ta realizojë dhe neve ngelemi. Ky ndikimi i hënës ore sa zgjat? Pra, kur fillon hëna e re që ishte dje. Zgjat 14 ditë që do vinë deri në hënën e plotë. Pra, gjatë gjithë kësaj periudhe jemi me hënë të re dhe ka ndikime shumë mira që mund bëjmë punime, mund bëjmë gjëra ndryshime, mund bëjmë nisma të reja, udhëtime, çështje me dokumentacionin, aplikime dhe kështu gjërat së natyre është pozitive.